Doni ju se përmban ky draft i publikuar pra. Mas pari ajo që duhet me thonë para publikut dhe me abonë qartë publikut është se draft statuti i asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, ta potencoj në Kosovë, do duhe që të hartohej nga grupi i ekspertve të qeverisë e Kosovës, ose i caktum nga qeveria Kosovës. Pse e thonë këto? E thonë këto sepse në fund fundit, Kushtetuta Republikës sonë e kërkon që qeveria është ajo që e dekreton statutin e komunave me shumicë serbe në Republikën e Kosovës dhe jo OJQ-t. Dhe asë një mekanizm tjetër, sepse aji statut dhe asuacioni themelimi ti duhet të dekretohet nga qeveria vendit. Prandaj, në këtë pikë, do më thonë, edhe vetë ndërmjetësit edhe ambasadori Hill e tha një notë nga Beogradi, e kanë gabim, sepse Kushtetuta e Kosovës e kërkon që qeveria është mekanizmi, institucioni që e dekreton, në mënë në nënshkruun dekretin për themelimin, sepse aja asociacion do tjetë mbrënda kompetencave të qeverisë e Republikës e Kosovës, përkasisht e konstitucionit dhe kushtetutës se Republikës e Kosovës. Saj për këtë draft statutit, ajo do më onë gjukota kushtetutës e ka bon punën e vetë në mjët të mirë, sepse e ka bon një thjesht një krehje, që është këshmë me thonë na në gjungën e përdirshme, të gjitha prerogativave që nuk janë në përputhje të plot me frymën e kushtetutës dhe ka edhe disa kapitoj ose disa pika që nuk janë në frymën e në gërmen, dhe mund frymë plot me gërmen e kushtetutës. Dhe ato se cili jurist mesatar, zduhet me konë genial, do t'i kishte me pasdasht, me pas vullnet politik, do t'i kishte trajtu dhe aj statut do t'duhet shkruaj tashmo, do t'duhet ishte punë e harume. Sepse kjo situatë praktikisht pushteti i Serbisë, Zoti Vučić, po ka ditë, do më honë, shumë mirë me lujt lojen që pikisht mos themelimi i statutit neve nga ka penalizu. Dhe tash, realisht, nashkojmë, negociojmë një dokument pa njohjen e qande. Apo te ishte i ndërtum, do më honë, statuti. Sa shte thonën që me dekretu themelimin, po vesh me pasbon qeveria statutin, e kështë rëfru në tavolin dhe kështë thonë kjo është qështje e kryme, por se duhet absolutisht ta kaloj ato që përhët Zoti Kurti se ka kalu test në kushtetutës, jo e ka kalu edhe fort mirë bile. Sepse pika 2 e verdiktit gjykatës kushtetuese thotë që asociacioni duhet të bëhet në bazë të marrëveshjes së parë, përkasisht marrëveshjes së vitit 2013. Prandaj, ne kemi humbë shumë kohë, jo vetëm levizja vetëvendosje që është tash në pushtet, gjitha konjunkturat, gjitha qeverit, nga friga që përhumbin vota dhe votuar, nga friga që nuk po janë as patriot mbaj, edhe nga intenca nacionaliste, nuk e kanë themeluar, nuk e kanë zbatu ligjën e Kosovës, sepse në 2015 asociacioni i komuna me shumicë serbe në Republikën e Kosovës ka shku në kuvendin e Kosovës si marrëveshje ndërkombëtare. Dhe si e tillë është votu nga 83 deputet shumicës, do më të majorancës, dhe vota e dyfyrsht, nga shumica e dyfyrsht, që thuhet që vota kualifikume. Se këndemi, me njëherë, e ka morë fuqin e ligjit në brenë shumë. Në mundë dhe ne, që nga 2015, për 8 vjetë me radhë, nuk e kemi zbatu një ligjë që e kemi votu vetë. Të zgjedhunit e popullit Republikës e Kosovës. Prandaj, une pëtisha nga ata që e kanë qutë dërën atër, nuk isha heshtë, ushdasht ata, pikrisht me dalë me full, për e kini pa, asë njonin për tynë nuk e shenin publik, asë njonin nuk fletë për asfacionin, sepse me vedijet plote kanë votu, dhe tash të hiqen sepse duin me metë patriot, duin me metë në maon në histori se jasë rilindasit, dhe të edhëm tu shtetin, të i vjetë Kosovës vitet e qmushme, të i vjetë Kosovës edhe shpresën madje, dhe me shtu retorika, une kam frikë që Kosovën po e bindë në 500.000 banorë, sepse populli zakonisht nuk ka qef me folë, populli zakonisht ikë, ikë jashtë.
Po ju zotri Sholle, çfarë mendoni se do të përmbaj, po të letë tje përmbajtja e këti draft statuti? Këtë që ka e tha, nuk do të shtoj asgjë, këtë që ka e tha zoti Matoshi, por unë du